svidět. Pojď jeden. Mě svidět. Sije. Ně. Ně. Svidět. Mě svidět. Kéž goce jíme, kud tam je vezvodně. Mě svidět. Të dashur antar të familjes Ujka, natyrshëm nuk do të mungoja kurse si sot në këtë ceremoni për kujtimore të 30 vjetorit të rënjes dëshmorit Arben Ujka, i cili në fakt është dhe dëshmori i parë i forcave speciale Renea. Jam sot këtu pikërisht për të shprehur jo vetëm vlerësimin dhe mirënjohjen time si minister, por të gjithë shtetit shqiptar ndaj vlerave të larta morale dhe të mesazhit të rëndësishëm me kuptim plot që ka dhënë për gjithë këto vite amaneti i dëshmorit të Arben Ujka. Jam shumë mirënjohës vllai i tij Gjergjit, i cili e çon përpara amanetin në kuadër të forcës son që na bën krenar çdo ditë me veprimet e veta forcave Renea. Dhe dua t'i them familjes Ujka që në asnjëherë nuk e harrojmë vlerësimin dhe mirënjohjen ton ndaj jush për veprën që ka bërë djali i familjes tuaj. Sot po ashtu është e momenti që në fakt unë kam përzjedhur për të njoftuar edhe një praktik apo një politik të re penale e cila në bashkëpunim dhe në mbështetjen e drejtësisë duhet filloj të zërë vënd në Shqipëri. Kush guxon të mos i bindet urdrit apo thirrjes punojësit policisë? Kush guxon të kanos, të agresoj, të godas, të kundërshtoj me forcë, apo larkëqoft të rrezikoj jetën një punojësi policie, duhet kuptoj që toleranca jonë do tjetë zero. Kodi penal, ligji për policinë e shtetit janë qartë. Kemi bërë ndryshime në vitin 2019, unë i kam mbështetur aso kohë si kryetar i grupit parlamentar, ndryshime në kodin penal që kanë ashpërsuar dënimet, qoftë një mosbindje e lehtë i një urdhrit të një punojësi policie, dënohet me burg deri në 3 muaj. Dhe pastaj nëse ky kundërshtim bëhet me forcë, mund shkoj deri një vit. Dhe pastaj nëse godet punojësin e policisë gjatë kryerjes së detyrës, shkon deri në 5 vite burg dhe pastaj për veprat e tjera më të rënda penale, shteti nuk është as pak tolerant, por dënimet janë maksimale. Por e vërteta është që edhe pse këto janë në kod penal, deri më sot ato nuk janë zbatuar. Kriminel të cilët kanë marrë jetën e punojësve të policisë presin që të dalin nga burgu. Prandaj është shumë e rëndësishme që drejtësia e re që po lind mbi ato gërmadhat e drejtësisë vjetër të kuptojë që në Shqipëri koha kur mund të godasësh, mund të kundërshtosh, mund të fyesh, mund të agresosh punojësin e policisë ka marrë fund. Dashur familjar, mos harroni kur, unë jam këtu për të kujtuar se djem si Arben Ujka i kanë dhënë uniformës policisë një vlerë të pa krahasueshme. Uniforma e policisë është shteti. Dhe prandaj çdo vlerësim që i bëhet figurës çdo dëshmori, sepse ne kemi një numër shumë të madh dëshmorësh.
Dhe në këtë aspekt, unë do vazhdoj të jem çdo ditë gjatë kryerjes së detyrës time si ministri i Brendshëm, më pranë se kushdo tjetër ndaj familjeve të dëshmorëve të dheut. I paguar qoftë kujtimi i dëshmorit Arben Ujka, mirënjohje dhe respekt gjithmonë në emër të qeverisë shqiptare për këtë dëshmor dhe për këtë hero të forcave tona të policisë shtetit. Nu mai.